Ju përshëndesim të gjithëve të nderuar miqë të rregullt të programit Dola te Ola. Ja ku jemi sërish këtu me ju për të sjellë të tjera histori njerëzore, të personazheve të njohur e të panjohur që rrëfehen sikur ndonjëherë në programin Dola te Ola, sepse ky program promovon vlerat e vërteta njerëzore. Marr pafund mesazhe nga të gjithë ju, brenda dhe jashtë kufive të Shqipërisë dhe më vjen vërtet mirë që ju keni kuptuar qëllimin e vërtet të programit Dola te Ola. Në një farë forme, jam krenare që ja kemi arritur si ekip këti qëllimi. Edhe sonte do t'ju njohim me dy personazhe shumë të njohur edhe të dashur për ju, po përpara se ta bëj këtë, dua të përshëndetem me ata të dy, më të mirët siç them unë që vendi ka për mua gjithmonë. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, mirëmbrëma Ola. Dhe Endri Prit. Domos ngatrosh prap Stefin. Dëgjoj tani, shiko. Ofroj kamerën. Çfarë është? Kam marrë dhe udhër me vete. Pse? Sepse emisioni jon është number one atë lëshikë shmërit. Nga gjitha emisionet tjera këtu, Kosovë dhe edhe Maqedonisht. Edhe udhër për sytë e liga, se të shumica e kanë sytë e bukura. E na duan e gjithë, po ka e sytë e lishë, nja. Sytë e din juve. Po të jemi syze sot së të kapë. Me syze të s'më kapin, po. Po të kapit të kapë, ma e udhër. Po bukra i paske dhe sot syze të endë. Në optriks, e ditë ati. Në komën e Parisit, a, syze të bukra shumë. Unike, unike. Dijo, si që shpo e theja pak më parë, unë për vete marë shumë mesazhe. Nuk e dia merë një ju mesazhe për programin, për emisionin, për personajet. Njërësit kanë filluar tani thonë, digjoni, ju lutem, ftojeni këtë personaj, ftojeni dhe këtë tjetërin, se duham të njojmë ndryshe, më mirë. E keni ju këtë feedback? Ne e kemi thonë disa herë në emisionet para ardhëse, që në gjdo vënd që shkojmë, tani më te përna përmëndin si moderator të Dola te Ola, se sa si interpret, do më të si këngëtarë. Jo të studia bashkë, shojnë paralelshë. Naturisht që ne salat i mbushim si këngëtarë, se është tjetër gjë, por marim edhe një feedback të mrekullueshëm edhe prej emisionit, pra ka shumë njerëz në të gjitha qytetet shqiptare, por jo vetëm që ne kemi lëvizur. Sigurisht. Bile edhe në Dubai që ishin, ato familje shqiptare. Jo, edhe aty? E ndjekim nga Dubai, thane emisioni me zi presin të vinë e djela. E ndjekim dhe në YouTube. Në YouTube, po e këtë do thoja. Nuk është se, ndoshta nuk e shojnë në korale. Në korale, po në YouTube e shojnë. E shojnë nga klikime. Ne, aty përshem të këshim pakten në një familje që në respektoj shumë. Dhe ishte, si të u bë pjesë e stafit tonë, një familje shqiptare që jeton në Dubai. Jeton në Dubai, bashkëshortesh e italiane. Edhe ata kishin të njëjtin konsiderat. Vile, duke qenë që ata kishin edhe ditë e djalit atje dhe kisha ardhur dhe motra nga Shqipëria, pra ishin bërë një familje madhe, edhe ne dhe ju ishit pjesë. Edhe në një chat, se ne nuk ishim vetëm me dy, ne ishim me kameramane, me modele, me shkuam për të bënë videoklip. Se ishit në Dubai ju për të gjithë ata që nuk e din se, di që e din se ju ndjekin në rrjetet sociale. Do bëjmë një videoklip të pa parë farë, me një kankë shumë të bukur, dhe na dole në gjitha parashikime që do t'jela. Ka dali mërkullu shumë, ka dali një videoklipit pa parë, me shumë shpesë. Ishi dëshur si sheikë. Shumë, po nami me nami. Falë edhe këture njerëzve që jetojnë dhe miqve që kemi, edhe sponsorve, sepse duhet të thonë, do shta kërë klip mund tjetë edhe me i shtrejnëti në historinë shqiptare, e the mund. Pa tjetër, me 100%. Besoj, po statistikisht nuk jam shumë i sigur, po e di që disa klipet që konsideroheshin si më të shtrendët flitej për, ku di unë, 7-8.000 euro, këshu, këtë shkollë. Maset dhe në 20, i te kalon. I te kalon. Shumë. Ju jeni të knaqë u njerë, dollën të shkëqyra gjërimet? E pa parë farë. Kur promovohet, apo nuk doni të thoni ende datë? Me ndojmë nga mesimajt. Nga mesimajt. Diku, po. Më vjen mirë. Pas një ave, me kësë me të zotë. Shikoni tani, kur ju ishit në Dubai dhe ishit të ngarkuar me punë, pa tjetër që ndoshta nuk ishit të vëmëndshëm rreth gjërave që ndodhni në Shqipëri. Ti Endri ke bërë një denoncim publik në emisionin Stop, për një problematik që ka lidhje me të. Na erdhën, thashe të me dambi, digjo. Tani, ka një reagim nga ishë bashkëshortja jote. Na erdhën, thashe të me të po digjo. Besoj i ke ledzuar ose i ke parë. I digjova vetëm, nuk i shikoj dot, i digjova. Unë nuk duha të them asë një koment në e kësa gjë, i prisja, unë nuk se zishtë të pa pritroj këtë gjëra. I prisja, po fundja është, unë kam një djallë këma da, që kam si jetën time, dhe nuk duha të them si kur një mitë të zeza të ketë, ajo në bikuris, një mitë të zeza, unë asë një nuk duha të them. Fundja është, bënajnë e djallit tim, e princi tim, shu që të shkuar atë haruar, asë një gjë s'ka unë da e kësa gjë, asë.
vendos drejtësia për çështjen që Po, ka edhe një reagim nga institucionet zyrtare, është sekuestruar shtëpia. Nuk e prisja që do bëje këtë lloj komente. Ore, kjo është e papar. Po nuk e bëj, bravo, bravo. Jo, e bëra sepse unë e respektoj shumë privatësinë tuaj, ju e dini, por duke qenë se denoncimi i Endrit ishte publik në emisionin Stop, emisioni investigativ, dhe duke qenë se ai reagim i joti, ai denoncimi i joti prodhoi një reagim nga pala tjetër, pra ish bashkëshortja, e gjykova të arsyeshme të të pyesja, e bindur që të kanë kontaktuar shumë nga zetarën. Unë shkova të denoncoja drejtsinë, vampirat, kupton, këta, Rëndësi ka që më në fund prokuroria e ka sekuestruar. Kjo është shumë rëndësishme. Tani pritet një apelim, pritet një gjykim tjetër. Kështu që ne kuptoj. Le të vendosë drejtësia. Urojmë që të gjendet sa më parë drejtësia. Faleminderit. Bëhet sajlën telefonit se jemi live. Kokë sa di kokë. Edhe ndrojmë atmosferë dhe nisim të flasim për të tjera gjëra këtu në programin Dolat e Ola, të gëzojmë, të qeshim, të këndojmë, se jo i ftuar i parë i programit të sotëm është një regjisor i njohur filmash. Adhuruesit e filmave shqiptare kanë lexuar shpesh emrin e tij në titrat prezantuese të filmave. Ai është regjizori, producenti dhe aktori Sajmir Kumbaro, që unë kam shumë kënaqësi ta ftoj në program. E jani zoti Kumbaro. Erdha. Mirëmbrëma. Mirë se vini. Kënaqësi shumë e madhe t'ju kemi në program. Si që kini edhe mbi emrin, zoti Kumbaro, ashtu jini dhe vetë, një artist i madh i këtij vendi. Mirë se vini. Faleminderit. E jani. Faleminderit shumë. Në rrath të parë, që pranuat të ishit pjesë të programit tonë. Me një qikë vështirësi. Me një qikë vështirësi, më është dashur shumë kohë në fakt të abin, zotin Kumbaro. Është një personalitet që s'para pëlqen të dalin media edhe të flasi rreth vetes së ti, sepse flet me vepra në fakt. Gjithë këtyre viteve ka folur me vepra. E kam vore këtë gjë, kështu që në fakt njerëzit e mëdhenj që kanë shumë vepra, e vërteta që dalin pak në media, por kur dalin, lënë gjurën forta. Kështu që unë jam bindur që edhe sot në emisionin tonë Zotë Kumbaro do ketë një bised me vërtetësinë që karakterizonë, por edhe me gjithë karjerën e tij artistike që është aq e larmishme, aq e madhe dhe aq e suksesshme. Dhe një pjesë do nisun të arrëfej për publikun, pastaj do të pyes zotin Kumbaro. Ai ka lindur në 5 maj të vitit 1945 në Tiranë. Fillimisht u shfaq si aktor në filmin Një Siti Guerril në vitin 1969, ndërsa si regjisor në filmin Rrugicat që kërkonin diell në vitin 1975. Ka punuar si regjisor në Kinostudio Shqipëria e Re që nga 3 janari 1970. Është vlerësuar me titullin regjisori më i mirë për filmin Koncerti në vitin 36. Ka realizuar mbi 90 filma dokumentar, ku Liria është shpallur fituesi festivalit në vitin 2004. Numëron shumë filma në karjerën e tij, ku do të mund të përmend disa prej tyre, se gjatë bisedës besoj do të kujtojmë edhe shumë të tjerë. Ilegalët, Gëzhoja e vjetër, Gjurmë në kaltërsi, Gratska, Nxënësit e klasës time, Tre njerëz me guna, Rrethimi i vogël, Historiani dhe kameleoni, Vdekja e kalit, Ne dhe Lenini e shumë të tjera. Ne së bashku... Rrugicat që kërkonin diell. E përmenda në fillim. A ishte e parë? Ju keni qenë të vegjël kur unë xhirojsha rrugicat. Po. Me Ricardin. Në atë kohë ishin dy regjizorë që ishte puna që çanim të hynim edhe na i dhanë mua dhe Ricardit, ne shkojmë shumë mirë me njëri tjetrin, kemi ne një 3 muaj në Korç. E jeni kënaqur në Korç? Ato vite ishte Paris i vogël. Po Korça ka qenë gjithë një qytet fantastik, sepse ishte jepte shumë nga ana figurative, për hirë të transparentës si kishte ajri, dhe ne preferonim Korçën. Ja filmi. Fondë që dhe kush ka në një... Kajsojmë edhe në ekran. Në një ciklet me shëndetin për reumatizma, për këto, po që dojë doktorët veti thonë që shkori në Korçë, se është klima perfekte që shëronë. Qëfar mbresa është ju galën koha kur gjironit këtë film, zoti Kumbaro, i kujtoni ato kohë? Me keqë, unë nuk para i shohë filmat e mi. Ska që i shojmë ne, kënaqemi edhe sot e kësaj dita. Edhe, kërë shojmë dhe që të themo, në vabë, unë e kam gjiru këtë skenë. Ka qenjë film masiv shumë.
deri 2-3.000 figurant. Po 2-3.000 figurant nuk është pak demonstrata për shumë, mund ishte një, nështë edhe tatë, ose bëbë i uaj, mund të ketë lujtë në film atë, s'ka di. Ne kemi pak të film shumë erë, edhe nuk mërzitë asë njerë. Si ka qenë Korçë, e bukur, ashtu, e mbledhur. Sa film e bukur është? Me Vlanin. Sa kohë ju është dashur të agjeronit këtë film? Ky në Korçë në kanë ngërë një 2 muaj edhe pjesa tjetër në dekor pastaj. Po atëherë shkonin filmat sa duash. Domethënë tash edhe kushtet ishin si kanë normale se aparaturat nuk janë këto që keni ju sot. Ne xhironim me film. Me 35 mm. Filmi i gjithnjë është kualiteti më i lartë i viziv domethënë si quhet. Dhe sot duhet t'jesh usta, usta, do më thënë, kam fjallin për kameramanet, shumë i mirë që të bishtë të fitosh atë që quhet thellësi e kuadrit. Filmi qërojnë dy dimensione, vertikal, horizontal. Dimensioni i tretë është thellësi e kuadrit. E kam edhe për ju të dy, kur t'i bëni videoklipit, i thoni ati dhe operatorit, vej një gjë ati e mrapa, që duket sikur ka tre dimensione. Ja, ta dëgjojnë ato. Ta dëgjojnë vetani. Ta dëgjojnë vetani. Ta dëgjojnë vetani. Ta dëgjojnë vetani. Po, me që do ikni të Gjermani edhe, i Gjermani ati nuk e di. Ju a zbuloj sekretin. Ju a zbuloj u dhëtimin e radhës që do të bëni. E, po se disho, më falj. Jo, ore s'ka që shkjo? Jo, jo, i bëm shaka. Ju jeni shumë simpatik. Neve ishim Gjermani, ja, këtë jafë, shkallovi. Jo, po unë ju ndjekë shumë, vazhdim mishë. Falemderi. E para punës që është Korça, e dyte ju jeni dy vlezër që ju ka zili qdo këngtar, edhe ju ka dhe në zoti, zërin e bukur që... Edhe shpirtin e bukur artistik. Nuk e di, a respektojt e drejta autorit të kjo, të kënë këngëtarët? Ka filluar disi të paktën në raport me YouTube-in, por jo në raport me transmitimet radiofonike, televizive, apo lokalet që transmitet muzikë. Ka ligj për të punë, për që më nështë më zdal nga tema. Jo, jo, pa problem. Ka një ligj, që e kam këtu të shkrytë. Që quhet ligji që respekton drejtën e autorit. E drejta e autorit është pronë. Mu më thonë, ti çke, ti ke marrë paret për atë filmin. Po më thonë, unë i kam marrë lekët për filmin, po kam marrë rrogën, për punën. Krimtaria është tjetër gjë. Ska lidhje fare. Ti vret mendjen për me atë kompozitorin, për të bjerë këtë këtu. Unë kam në motrën violiniste dhe ajo e di shumë mirë. Është në Las Vegas sot. Duhet ndarë njërë, e drejtë autorit me drejtën e punës që bëmë për ditë. Të drejtën e autorit e respekton dhe e shiojnë artistin gjithë botën. Gjithë botën. Po pse ndodhë kjo në Shqipëri? Pse nuk respektojt e drejta e autorit në Shqipëri? Zoti Kumbaro, Stefi, Endri, është i tem në fakt që saherë që flitet... E kemi kërkuar disa herë, po nga i vesh jynë, nga i vesh delë. Dikjo është në ligjë është. E drejta autorit duhet shpërblehet. Dhe është si në kinematografi, si në muzikë, si akdia që ju mbulon juve, edhe kjo e YouTube-it. Pse di... E YouTube-i në regullë? Faber Collection. Të gjitha këto janë të detyruar të zbatojnë ligjin, por nuk e kanë këto ndorë. Ligjin nuk e kanë ndorë Suada që më letë pare të gjithandej, në i shpërndane si thërmia. Ligjit duhet zbatohet nga organet që e kanë aprovu ligjit. Do më thënë, fillon nga parlamenti. Parlamentit dhe veshja. Po pra ndajtë? Do më thënë, në ligjit është e drejta e autorit, e drejta e këngëtarit, e drejta e kompozitorit, e drejta e poetit, audiovizualit. Do më thënë, ka shumë të drejta që janë në botë. Në Itali ishë atashe i para një javë unë, në Itali është një zyrë e veçantë, pra në Ministero de la Cultura e del Turismo, si quhet ajo, dhe ajo nuk ka llafe, vetë se ke numër e llogaristit, kaq. Të vjen direkt. Stefi që e kështë e shpizë. Edhe në Evropë, kështu, jo vetë. Vetëm këtu nuk ndodhë kjo, pse nuk ndodhë prakë? Nuk e ne është, për jetë të themu pëse së ndodhë. E para punës, këtu të këne ka hy logika që ta ke mirë me mediat, këto që kanë politikën dorë. Se mediat merë frymën, është pushtet më? Pushteti 4. Ky pushteti 4 që është të këne është, të që më stabim, unë po të nëmërojtë të televizionet,
që nuk paguajnë, edhe që autorët të rritë, të shi, dhe Midra Anagnosi nuk mund të rritë, është 85 vjeç. Ose ne paguim edhe kalamajt e regjizorëve. Jemi të detyruar, domethënë, si mos se unë tash e kam marrë këtë të drejtën e autorit. Se kam pasur. Po drejtoni ju aktualisht? Tash ti më midalisht e drejtoj unë. Edhe në ligj është e shkruajtur me Ezeza mbi të bardh. Tash e kanë dalë AMA. Ç'është AMA? Ë, nuk e din ti, ju intereson apo jo. AMA është një organizëm që merret me dhënie licencash. Bukuri, në rregull deri këtu. I jep të drejtë televizioneve që nuk janë pak, po vetëm në rrethin e Tiranës janë 10. Shto edhe gjithë Shqipërinë, shto edhe këto kabllorët, domthonë është një tmerr. S'ka asnjë vend në botë kështu. Asnjë vend. Çfarë do të ndryshoni? Ama jep të drejtën e transmetimit, ne japim drejtën e autorit. Ai ju i jep të drejtën e autorit që kur shkosh ti akdia të shpërblesh. Janë të ndara, ai për kompozitorin, ai drejtë autorit, ky alba autori që ka. Në më thënë, janë të... Ama mund disiplinohet shumë mirë në qofë se i thot ati X televizioni. Ti, e ke marrë drejtën autorit? Po, jo, s'ke licencë. Nuk e jep autorizimin për të drejtë transmitimi. E drejta e transmitimit është diferente nga e drejta autorit. Nuk ka lidhje fare. Çfarë do të ndryshoni ju tani që keni marrë drejtimin, zoti Kumbar? Çfarë do të kërkoni, si fare, do ta fare, fare. Si do të loboni? Jo, po themu sepse ne s'kemi asnjë lloj fuqie. Domethën Suada që është krijuar, Suada është një sportel që u kriju, se di pse, që e krijoi kjo qeveria e Edi Ramës, nuk e ka asnjë vend botë. Nuk ka. Akdia, për shumë, që mëron të drejtën e Stefit dhe Endrit, meret vetëm me këngët që bëjnë këto dy. Qartë. Edhe shkon, këtë të lëtë, pam, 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 ku e ke drejtën autorit, ku e ke dija, ke dhënë ti me autorizim, qofse këto ja kanë dhënë, që mund të falim, është tjetër gjë. Po qofse ato transmetojnë, pa lejën e këtyre, pa lejën ti me transmetojnë filmat, pa lejën e poetve, transmetojnë këngë. Do të kaplishim? Po. Duhet, po pra, cilat masa ndëshkuse kanë fjallë. Për e them, për ta pas më të qartë, isha në Las Vegas. Edhe blej një DVD. Disk, DVD. Film. Ishte Adobe Premiere 6. Mu duk shumë e letë. Shumë e rëmullak. $674. Wow. Vi këtu, më thonë, po këtu 5.000 leke kemë, më dha, si të shumë. Por e bleva me të drejtë licence. Me të drejtë licence. Me drejtë licence. Pra ndaj ka kushtuar, pra. Ne këtu. Puno me jetu e vidh me u pasunu e. Më ka thënë një plak në Mirdit. Po gjërë shë një film unë. E tha, qa punë e bënë ti, tha. Po dhe shpunë, bëja punë, i bëjë për këtë filmi. Po me rokë, po marë i rokë, të shkruse. E u tha. Po puno me jetu e burë, tha. Vidhë me u pasunu e. E bukur shumë. Qëfar filmi po gjëronit në Mirdit? Ishte një film për gjakmarrjen. Një film dokumentar. Është faqe edhe në përbot, këtu edhe... është interesant, sepse unë kam i stilin tim në filmin dokumentar. Duhet... Filmi dokumentar bazohet me një dokument edhe rëfen pasaj, gjithë historinë. Puna është si e rëfen, një prallë. Ishte që në ishte, ha, thoi se goca i me kur ishte vogël. Në ishte një herë, një ka, ha, e lishe këshu. Këshu që... Kush është filmi që ju ka lënë më shumë bresta gjatë gjithë karierës tuaj? Po mu si film, se nuk i shofë. Po të kësa i gjironit, të kësa punonit mbi të? Po në gjitha i bëj me qefë. Gjithë filmat i kam bërë me qefë. Nuk keni një të veçantë? Ja, që ju kam betur ju? Shika, plak ka, për shumë, po të marrën filmin Gratzka. Pa. Filmi Gratzka është një, ishte një skenari në Shatozajt, ku Mehmet Sheu, Kadri Azbiu ishim personaje. Hiku njëri, hiku tjetëri, u mbledh filmi. E ku tha? Mu më ka pëllqime shumë kë koncert të rithi gjashta që është. Vdekje e Kalit, rëfimi i vogël. Vdekje e Kalit e erdi rekonstruktuar. Kjo është një krenari për ju, apo jo? Vdekje e Kalit momentalisht shfaqet në...
Francë dhe në Gjermani. Në Francë dhe në Gjermani. Po. Çfarë feedback keni marrë? Çfarë reagimesh keni marrë? Keni marrë reagime? Po kur jo, s'kam marrë. Ja, këtë për shembull e kanë vrarë këtë çunin, gjëna. Si e kanë vrarë? Ishte, ai kishte këtë kalin, thua dhe unë e zgjodha. Mi po ndodhi një katastrofë aty në Shkodër, të dy këto vëllezër i vranë. Çfarë? Ai gjeru në 92-shën, ha? Çfarë çmimesh ka marrë vdekja e Kalit deri tani, zoti Kumbaro, me që ishim këtu? Ka marrë filmi çmim si regjia më e mirë. Bashkë konkuronte me filmin Zemra e Nënës. Ai mori filmin më i mirë i festivalit, ky mori çmimin. Po, nëse. Kjo është shumë shumë në botë. Tash ti që u riparua kopja, doli kopja e re, sepse filmi u xhirua me Kodak dhe u stampos me Orvo. Tash nuk e di këto kameramanët e din apo se din se çdo më thën se ka diferencë të madhe. Sigurisht që po. Nuk e di. Më në fund, ato të arkivit të filmit i gjetën ca pare dhe e restauruan filmin. Dhe filmin shfaqet i restauru. E keni parë çuna filmin e restauruar vdekja e Kalit? Ja. Unë e kam parë. Ky është? Ky është. Po si jone? Me Nikol Kanxherin. Nikol Kanxherin. Timo Flokona. Timo Flokona. Ja, Timo Flokona. Fitim Akashi. A do filma... Kjo është një jarje e vërtet. 70%. Pra ndaj do të hapë një temë unë me Hola. Kjo pëse... Tu është ka dalë një institut që thotë të ndalohen filmat shqiptarë. Të prodhuar para vitit 90. Ku ka dalë këtu tani? Një libër është nga instituti që quhet Instituti Demokratik i Medias, ka qenë Agron Tufar drejtues. Po. Thash, po pse do t'i bllokojnë filmat? Nuk do, po ka një ndryshim të madh midis filmit fiksion, që ne i themi film artistik, se s'ka film artistik dhe film jo artistik, gjithë janë artistik, dhe filmit dokumentar. Në qofë se filmit dokumentar bazohet me një dokument, dhe pastaj gjetja është tjetër gjë nga ana artistike, por ama nuk gënjen. Filmi dokumentar është film dokumentar. Filmi artistik është... Krim. Trillim. Unë po gjërësha filmin në historiani dhe kameleonët, në vjen një ekip me një 50 turista gjerman. Edhe më thotë, që po gjëronit, a i përkëthysi, të zdi gjermanisht, no? Ta një film, të shu. Po që janë të gjerman, tha? Po të i kam vra unë, që ka... Ato hapën si këtë gërë. Kam vra një 50 gjerman dhe rritë është. Kjejshë, ma se më umore e kuptunë. Zoti Kumbaro, qëfar ndryshime është ka nga ajo ko, ato vite, pra vitet për shumë kërë janë gjëruar filmat të ndryshëm në Korç, si rrugicat që kërkonin djel, e tjera me ratë. Nga gjërimet sot, koha e sot, me të gjërë sot një film, si është të gjërë sot një film, me të gjëroj atere, aso koha një film? Në një podeshe, kur të ftosh ke Ola, dola ke Ola, fto ato regjizor të rije dhe pyeti, që nërshimi ka. Jo, ma përqen të pyes njërës që i kanë jetuar dhe jetojnë të dyja kohrat, prandaj me intereson të dik të krasimin. Unë kam punu me operatorë shumë të mdhej. Ka qenë Nino Celeste, për shumë një nga operatorët e Pjovrës famshme. Ai, me atë kam gjeru filmin Ne dhe Lenini, të skenarë në Rushdi Pulas. Edhe, zdi që atë them, që sot këtë të rritë nuk vitë me në pytëme, si intereson fare, më thëmë, që kam qenë regjizor, asë kam qenë, asë si bëhet kjo, si bëhet kjo. Në epi me dhe me dhe nesë. Dhe ju si epni. Po që si apni dhe se të kërkon njëri. Tani, ne nuk jemi profesionist të asë të vlerësimit të mënyrës si ndërtan filmin, por të pak të një gjë që besoj çdo shqiptar, edhe unë e ndjej, që ndryshën nga filmat e kohës, ndo më të në të ateshme, kur ju punonit, që ne i shiojme edhe sot e kësaj dite, pavarësisht nga ideologia, se ka momente... Ato nuk i marim parasysh. Por filmat, ato pak filma shqiptare që gjirojë sot, kanë një ndryshim shumë të madhë, mësën nga njerë, se duke sikur nuk e shprejnë do dhe atë që duan të shprejnë, sikur teknikisht, nuk e di, sikur kam vonesa, sikur kam... Kam mungeset e të artistëve dhe të aktorëve. Pra nuk mendoj se janë vetëm artistëve, për mendoj më tepër nga regjizoriale, nuk e di si bëhet
dalimi, do më thënë, teknikisht më shumë në kjo? Jo, ne kena pas fatë modhë që kena pas regjizor... Me ndonjë përjashtime, se ka dhe ndonjë film të mirë. Regjizor që këshin studiu i ashtetit. Kristaj Dhamon, Hysen Akanin, Viktor Gjikën, Dimitri Anagnosin, Piro Milkan, më ishin regjizor me... Po me pesh, po. Me bagaj. Me bagaj. Dhe nuk e kishin fare, për gjë që ta jepnin profesionin. Nuk e kam pjeta që i zanat, se kjo jona nuk është zanat, është profesion. Po. Edhe... Kena mësu shumë nga to, këmë, kino studi ishte edhe shkollë një kosishtë. Në të njëti dimensionet dhe aktorët e evidentoheshin, dhe aktorët shqiptarë, do më thënë, por ama, është një bashkëpunim dhe mjetë skenarit, regjisë, aktorëve, që evidentohen ata aktorët që sot e kësa dite janë të mrekullueshëm, janë ata që përfaqësojnë në fundit kinematografinë shqiptare dhe në disa raste ata aktor mund të krahasohen edhe me aktorët hollywoodian, do thosha, pa frikë, do të thonë, në disa role. Po pak kanë mbetë nga ato. Jam dakord, po kush është diferenca? Prandaj po kjo është pyetja. Teknika. E para punësinë e filmat nuk si njerëz shumë kompetent i kësaj. Rrugicat i kërkonin diell, me qenë ju të dy këtu nga Korça. Unë s'ka marrë asë një lojë përfitimi ekonomik. Vetëm me pasion. Vetëm. Edhe Ricardi po ashtu. Edhe vetë Dimitri Anagnosti ose Viktori, kur bënin hynin në skenar, që bënin në i pjesë skenari. Do me thënë vetëm nga pasioni, nga dashuria, nga që benit punën... Absolutisht asë gjë. Me shumë pathos. Në vitin... 90... Jo, 1900... 80-ën e hoqe e nërhoqe të dritën autorit. Se ka qene dritë autorit. Ka qene? Dhe ne umë pësumë, se... Po bëjmë i film, marim atë rogë, ajtë të gjitha. Por pasioni ishte. Po të shofër së Niko Kanxherin, që ka një nga rolet më të mira dhe e strefin të vdekje e kalit. Shumë vështirë. Sepse edhe kërkeset të regjizorit dhe janë qik limitato. Jali ndorë vetë aktorve. Duhet të dishti drejtosh. Edhe ata duhet të din të të letëzojnë e të të kuptojnë. Ose me Bernd Renikën, për nëmë kam pasë në tre filma, po si ke koncert 36-ta kur këndonë. Triste Domenika. Që kam heku me jamësua të këngë atit. Bernd s'ka pikë veshë, ka marrë një roba qepsë Kino Studios, Faik Klezin, një burë fantastikë. Edhe erdi e të fa i këtë shë mësoj e që këtë berdi këtë këngën. Po mërë e mësoj e më tha. E filloj e ndë. Me më kësha lezun nga zetë që në kur doli kënga, me qindra qifte u mbytën në Danupë. Thojshin, për hirtë kësaj muzike ka i të buhurë, Triste Domenika. Edhe mëjti kënga Triste Domenika. No e që këtë berdi këtë shë këtyre, Tefta Tashkos edhe Margarita Gjepës i ka më në emra tjera të. Berti nuk ishte pikë veshë. Mësoj një strofe. Edhe mënyra i qëndrimit ishte. Mirë. Me ka rolë shumë mirë. Do shkëm në një amëtri publicitarit tani dhe do të rikëthejemi sërish në program me zotin Sajmir Kumbaro, duke qëndruar tek tradita e këti programi, që është fotografia dhe kujtimet që vinë për mes fotografisë. Do doja shumë, falenderoja ndërkohë të gjitha taj që më bështesin programin Dola të Ola, që është Intermedica, sponsor ju në general, Anoria Grupa, falenderoj nga zemra, Wizer, Rapid All Stores, që kam gjithë më këtu me vete, për çdo të papritur që mund të kemi të gjithë në stafi Dola të Ola, Bana King e kemi edhe atë këtu, Uin Fab, Bira Korça, Bira Tirana, Hotel Dims në Korçë, u kënaqëm. Hotel Dims në Korç, sa bukur ishte aty, qëfar gatimesh kishte aty dhe qëfar akomodimi ishte perfekt. E falenderojmë shumë Hotel Dims. Shqe falenderojmë shumë se ishte unë kërqa shumë. Kusht do bëjnë të Korçë? Në Dims Hotel, në Dims Hotel do mbete një vërtet të knaqër. Do të flini qetë se dhoma dhe suitat ishin perfekte, po dhe do të hani në mënyrë të shkëllqyre, me një super shef guzhine që ishte. Publicitet këthemi pas pak. Yeah.
Rikthehemi sërish në program. Faleminderit edhe një njërë nga zemra të gjithu që mbështesni programin Dola te Ola. Jemi në studio me zotin Sajmir Kumbaro. Kemi folur deri tani për disa prej filmave që ai ka prodhuar, filma të cilat edhe sot e kësaj dite shihen me ëndje, sidomos nga ata që janë, le të themi, fans të filmave shqiptar. Dhe janë jo të pakët në numër, më besoni për këtë. Do të flasim edhe për jetën e Sajmir Kumbaro, so, jo vetëm për jetën e ti artistike, por edhe jetën e ti familjare. Dhe do të kthehemi pas në kohë, shumë pas në kohë, do të kujtojmë fëmirin e ti për mes kësaj fotoje që shfaqet në ekran. Si ka qënë fëmirja juaj? Unë jem djali vetëm. Mm-hmm. Edhe... Kam pas nanën që ka qenë shumë, një grua me shumë humor, punonin në stratën e shtetit, ka qenë grimiore dhe garderobiere. Nga një herë hyt edhe në rol vetë, kur mungojte me një aktore që ishte smur. Dhe babën e kam pas një tolerant i arzakonshëm, gjyetari i vjetër, shkojte për gja. Edhe shumë. Pra, ka qenë një fëmirje lumtur, djali vetëm, sytë e të mamit, babit edhe të gjithë, beso ishin vetëm të kjo. Kisha dhe një motër më vonë, mas 6 vjetësh, që sot është violiniste në Las Vegas. Martu me një gazetar që quhet Vladimir Cicani. Ka marrë malli për motërën? Po, flasë me këshu, kam qenë 5 herë në Las Vegas. Flisni me... Keni shku në herë? Kemi qenë dhe neve, mrekulli, mrekulli. 5 herë kam qenë. Mrekullia vetë. Më kam dhe i vajzë që e kam në Kanada, është në Toronto. E kesh me jetë, jetë në shëndetë. Po me motrën, sa vite u bë që nuk shiheni? Se pandemija, këto? Një 6-7 vjetë po. 6-7 vjetë. Po komunikoni për mes këtyre platformave, WhatsApp-i edhe. Shti bëjmë. Pa ta shikojmë njërës të në duket ka diçka për të thënë. He? Mirësi e Vlaçko, më ka marrë malli. Anila më siguroj këtë mundësi që të turoj nga zemra për suksesin e filmit Vdekja e Kalit. E falenderoj dhe Anilën nga zemra. Është e kotë të them që më ka marmalli se ti e di këtë punë dhe u bën kaq vite pa u parë. Shpresoj që do të më vish. Këtu jam në Samstown dhe është kazinoja që kemi vizituar gjithmonë. Të përqafoj fort dhe kam rastin që të... Përshëndes dhe të gjitha shoqjet e mia të dashura, Nadin, Norën, Nikën, Dianën, Ketin, Bardën, të cilat i kam dashur dhe kam darë shumë momente të gëzueshme me to. Të falenderoj dhe njëherë, Anila. Miru pafshim. Bravo, bravo, motra. S'ka si motra për vllane. E ka marrë malli shumë dhe atë patjetër, po na e rrëfente këtë kur e kontaktuam. A shumë e ka marrë malli për vëllain, pa diskutim, po edhe për Shqiprinë, të gjitha këto kujtimet që janë në Shqiprinë tonë të dashur. Ajë sa ajo shfrëzoj rastin të përshëndeste edhe shoqet e veta. Ka shumë humore me motër. Ka qenë lice artistik, ka marru atje, po është i buron në kru vetë vetë ju. E kundër të është i shoqi. Gazetarë, televizion, une nga smoj se ka jenë komunist, edhe më që nëmë t'i komunisëm se nga vdikit me këtë komunizmi. Ne s'kena pas në kino studio komunistë, kena pas, po ishe pjesa e mirë, në mënë komunistë liberal, tolerante, kështu. Që ishë mëse pjesa e klasës punëtore që ishim parti vetëm me gjvatë. Edhe... Po, si vjen puna, zoti Kumbaro. Ju dhe motra keni të dy një humor shumë interesant, shumë të lezetshëm në fakt. Flisni për ditë me njëri tjetrin, se teknologjia tani na e mundëson e këtë, por prap emocionoheni këtu në program, kur shikoni mesajin e saj. E këtu po, se kësha pa këtë. Ashtë tjetër teknologi këtë, vola. Këtu është emisioni me vërtet që nga fëmiria. Shohim një tjetër foto e përshëndesim motrën e zotit Kumbaro nga ekrani. Shohim një tjetër moment. Këtu për shembull në çfarë viti jemi? Qofse kujtoj. Do të jenë 5 vjeç. Tu. 5 vjeç. Te shtëpia gjyshit jeni këtu, ku jeni?
Duam të ndry. Qofse kujtojmë gjithmonë. Unë jam lindë në Tiranë. Nënën e kam nga Tirana, kem maçt. Babën e kam Libovit. Sa që më thonë, që kemi Rejla Kumbarën? Cave që i shofë janë komunizë dhe me kozëzhaje. Aty në gjenë, se kom bjomëri dhe me. Po mirë, Rejla është grojë mirë, kështë grojë dashur, por në ka hapi problem shumë të madhë, në ka griju këtë Suadën. E, për cilën folën pak më pak. Sportelin unik. Sportelin, të vetë traktak. Po jë marë, po ka i logikë shë. Tu kom qenë quniri me flokë. Quniri me flokë. I bokor, i bokor. Edhe flokët ka Qurela këtu. Da, shu i kom pas. Da, shu i kam këshu të dredu, da. Eja dhe unë i vura. I mbolla. I regullovo. Mirë ishim, të bukur ishim e da shu, pa e që kësi më ndryshë këshu. Ta i do dalin. Ta ne i do filtrojnë. Këtu maturant ishit aty në atë foto, apo maturant? Maturant duhet jemi dhe këtu jemi djithë maturant, kam ke Petronini. Petronin, si u bërë. Petronini, këtu jenë tre veta janë gjallë. Niko, Edi dhe Ingri. Unë jam këtu i dyti dhe Ilija Prifti shkrete, kam pas shumë mikë, shumë shokë. Së shmo. Mrapa janë matur shokët e tjerë. Si kujtoni ato vite? Ka në qënë kote bukura? Për zotin, kam shku mirë. E keni jetuar bukur. Kur lindi ideja që ju do bëshit një regjizor filmi? Unë kam qenë në kimi industriale. Mirë po, ishte dhek shumë e vështirë. Edhe më thotë, këshim një leksion. Minela Karajani e për të leksion, e thotë, e bënte 90 minuta pa ndërprerje. Merdi gjumë. Ajo këthë këshu i nervozë. Ndroz zanano mikë. Unë pashi tjetë ishe mrapa me e, i marrem stafa, gjithë njerëzit panë atë e, dhe e hëngri rema. Pas ta e pashë që të bëjtë që të bëjtë, do bëjmë shofertësh. Maskimisë. S'kishtë e makinat atë kohë, ha? Thëtë baba imë, thëtë, të shoferti më. Shofer më, hajde e prova në shkollë aktorë dhe, nuk për qenë në shkollë aktorë dhe. Ha, jepës, jepë, merë kopë mima, pro kopë mima. Thotë, për provojë herë kotë, thotë, hajde. Për që të themë, ku di unë, zdia si poezi, dhe në bakti e bujësindi. A te, këtë di, tha. Edhe fitova, dhe kam qenë i vetëmi nga Tirana në kursë. E kam pas Timo Flokon, Gzim Kamen, Birqe Askon, Niko Kanxherin, Petrika Rizën. Kena qenë kurs shumë, shumë i mirë. Edhe goca tjetë, këshim 4 goca mirë, këta Shobanin, Vjorene, Katë Todrin, Kristan, se duhet me i përmenë edhe gjithër i zemë edhe hadërë. Edhe këshu. Po këtu? Këtu jam e Gzim Kamen në vitë parë fakultetë. Me cigare? Me cigare duhet në gjithë. Po nga një gotë këra kje, ke pyrë, zote këmë barë? O, kene pas bo qefë. Kemë verë qefë, e? Bo, edhe me rumë kubonisë. E, po buri, do nga një gotë këra kje, një, jo shumë, pa, a pa. Këtu është më vanë, në? Këtu është masi isha të dorëzu. A, po jo marli. Martuar. Se vini beqarë, beqarë e? Jo, si jam beqarë, unë kam të fëmijë. Për duke si beqare. Shë bukur, për në, shë bukur. Me këto mërtove? Ja, neve, neve imi shë. Këtu jam me ti me shoqe. Kësa ju dërzove, do me thëmë. Kësa ju dërzove, me zi e kam marë, mërë, se s'ma i që. Po unë isha shumë harapqi. S'kishte besim, s'kishte besim ajo. Jo marë e shkretës, një dhe që ishte kalja ma 18 vjeqë, 19 vjeqë. Nuk dujte edhe ma. E për lava. Ashtu, o? Ashtu Kam gjithur edhe një këshu, një foto nga Dasma, unë. Me u? Pa, unë. E, kërë e mërdu. Bukur. Ku e gjitha? Kujtime. Ku e gjitha këtë foto? Kujtu, unë. E, kam shpinë. Nga Las Vegas i mërdi kjo foto. O, i me motër. Las Vegas i është tjetër gjë, nuk ka lidhje fare me Amerikën. Unë kam bredh qitë Amerikën, kam bredh Kanadan, po Las Vegas është një turizm falso. E zën fut e shkru, shef tavanin, bjeshi. Zbjeshi.
E kemi jetuar, dhe ne. Kaq vite, sa vite martuar keni, zotë Kumbaro? 50 vjetë. 50 vjetë. Wow. E kam grunë si motër. Jo, kjo nuk duhet të ndodhë, me thotë të drejtën. Kjo është e vërtetë, më qërë? Prit e prit. E? E mërë. Jo, mu ma shala mirë. Ju keni sa fëmi? Dy vajza. Dy vajza. Njëra ishte në Toronto, më thatë, apo jo? Dy, një vajzë dhe dy mbesat i kam në Toronto. Në Toronto. Njëra vazhdojmë për regji. Wow. Tjetra është matematicene, alla unë e rujtë, është shumë e... Kjo është goca e dytë që punon në... Strasburg. Ajo është grua ime. Po në Athinë, mos keni ndonjë mbes? Në Athinë kam qenë 5 herë. Keni mbes me emri Genta? Ja, ja. Jo? Nuk kam. Unë familje ime është shumë e vogël. Unë kam... Gruën, dy vajza dhe tre mbesa. Kam edhe në ndurët, përsa që. Jeni ju krenar për familjen që keni edhe për arritjet profesionale që keni patur ndër vite, zoti Kumbaro? Kur bëni një... Krenar. Për që ti me krenar? Familjet janë, si dje familjet, më... Ja mundu, aqë sa kam pas mundësi. Sigurisht atë që quhet talon. Talon, me talon ishte. Kjo është koncert 36. Mungoj një dy aktore aty, po... Gjysmat kanë vdekur. Qarë foto. Me shumë figura. Gjirun 78-ën. 78-ën. Cilët nga aktorët shqiptarë veçoni ju, zoti Kumbaro, si njerës që e kuptonin shumë mirë atë që ju kërkonit? Mungë po qenë Berti. Ndrenika. Pa. Sulpitarka. Du dhe ti maj menu, se se kem... Timo Floko, besoj. Timo, pa. Timo e kam pas dhe shok klase. Timo, Niko... Ta jem prezi ri, më thras për djetrit. Të kuptaj, pa. Tu kene ka shku shumë mirë në Libohov. Në Libohov i vizet turp me shqit fiqë, në da i bishë nga i ka shport me fiqë. Më më bishën edhe pekmes. Pse i thua jam të rinë, Timo Floko? Pse të jam të vjetër ata? Po Timo është është... Kalo të është ato filmat e kosa të ere? Ja, shumë, Beshiroka është që ka delë Mirushi... Kjo është Spartak Papa Dimitri. Kam bërë shumë filma me Spartakun. Edhe këshu, qërë. Qëfar projekti keni, me qëfar projekti jeni duke u marrë aktualisht, zoti Kumbaro? Unë i kam skenaret gati, por nuk i hyja sa i pune. Se? Sepse duhet bësh super lyps. Unë nuk e këm, nuk shkoj dot. Mjep në i leki të bëjtë. Këtë rogatë së dyrë. Sa para duen sot për të bërë një film? Varet nga skenari. Po, një e përgjithshme, le të themi, një shifër e për afërt, nuk e di me... Unë e më hyke regjizor dhe shtretë. Nuk bëj film do të unë me... Sepse nuk është puna se i me regjizorit paret. Po e e trupës. Shumë e më bërdyllë Martiniani, së shmo. Po më kam bërë tre filma me te. Do t'i jabë është aktorëve t'jithë dhe... Vendeve ku gjironur... Po shumë për filmin me dhe Lenini, unë kam pas 550.000 euro. 550.000. Filmin gjiruar në një azil pleqë, në një shpi pleqë. Po ama t'jithë kanë me të kënaqë. Jo edhe mu shqime, fjetje e këto, por edhe shpërblimin mujorë që kishin gogja. Po unë isem, do të... Ju do donit të bënit sot një film? Ta shqit pysin, po bënë e jëtë bukur, nuk pysin, po bënë e jëtë bukur, po ke kap në i lek. Për të bënë e jëtë bukur? Jo, jo, ke kap në i lek, po s'ka rëndësit se që bënë. Po këtu? Aty këtu e me Margarita Gjepën, aty ishe me Bardyl Martinianin. Qëfar mardhënje keni me aktorët? Kam shumë mirë. Me zonjën Margarita Gjepa për shumbull. Pe i kam këmën mikeshat vjetra. Mikeshat. Te Tinkën, që sëndahen. Monda Bulkun, Vilka Mujën, i takoj shpesh. Janë i...
është brezi Ilia Terpini. Me këtë kam xhiru filmin e parë, Rrugëzat i Rrokonin Diell. Është operator i vjetër shumë ishte. Ishte. S'është më. Indieri Terpini po. Ikin vitet. Keni kujtime të bukura, ha? Ja, kujtime këto. Jo, ka qenë një familje, një familje. Po. Kino studio. Ne kishim shumë mirë me njërin tjetrin. Nuk ishte e trita. Tu besoj. Tu ka qenë në Rom me Michele Placidon. Kujtimi bukur e kam fjalë. Michele mori një rol nga Piero Milkani. Zoja Schneider, që ishte e filmi. Edhe ishte në dieta ditë, hajde kështu biskota. Biskota, tha se kam vu barkë. Unë mendoj të ta përshëndesin zotin Kumbaro me një këngë, çuna, si mendoni? Me kënaqësi më të madhe. Do këndoj me këngë. Çfarë këngë do këndoni? Ka zgjedhur edhe. E kam zgjedhur unë këngë. E pa besë se di çfarë zemër paske. Me një mesazh të qartë brenda kam shtypin. Një këngë shumë e bukur. E pa besë se di çfarë zemër paske. Dashurin e parë, ku e lemoj e marë. Se të kam dashura, më forse vetën time. Se unë për ty, jam gati të falë edhe jetë. Se të kam dashura, më forse vetën time. Se unë për ty, jam gati të falë edhe jetë. Dhe kur të vishë të varje më je marë, ti qëfar fjallësh do më thuash valë. Flokët e verdha, fytyre saj mbuloni, me malën gjirë dhe bregë ajo bajtote. Me malën gjirë dhe bregë ajo bajtonte. Jam gati të fal edhe jeta. Faleminderit zoti Kumbaro për prezencën në program edhe për rrëfimet që ndatë me ne edhe me publikun që ju kishte kërkuar që ju njihte edhe më shumë. Faleminderit shumë zoti Kumbaro që ishte këtu me ne sot. Faleminderit.